Shokon babai, preu flokut vajzës pasi shkoi tek parukerja. Një baba do të merret nën hetim për abuzim me të mitur pasi detyroi vajzën e tij 13 vjeçare të priste flokut, sepse kishte shkuar tek parukerja dhe i kishte bërë ato me fije për ditëlindje. Vajza jeton në Ohio të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me prindër të ndarë dhe babai strikt nuk e lejonte të shkonte në parukeri. Kur shkoi ta vizitoi tatin, ai u habit kur pa flokut e vajzës ndryshe. Asaj ja kishte bërë mamaja si dhuratë ditëlindje në një seancë falas tek parukerja, ku i kishte lyer dhe i kishte bërë me fije të verdha, por babai dhe njërka e kishin detyruar t'i priste ato fare si dënim. Nëna e vajzës e bëri ngjarjen publike dhe një parukere i dhuroi asaj një paruke. Ajo kërkoi autoriteteve të ndërhynin, të cilat tashmë kanë nisur një hetim për abuzim.